Italia ka shënuar sot numrin më të lartë të shëruarve në një ditë të vetme, 2099. Ky është numri më i lartë që kur filloi gjendja e emergjencës në Itali. Të shëruarit e 10 ditëve të fundit janë të barabartë me 50% të shëruarve gjatë gjithë kohës së pandemisë. Edhe numri i të vdekurve është më i ulët se një ditë më parë, 542, ndërsa dje ishin 604. Për të 5-ën ditë radhazi është ulur edhe numri i të shtruarve në terapi intensive. Sot 99 më pak se një ditë më parë. Gjithsesi, në terapi intensive në Itali janë të rshtruar 3693 pacientë, ndërsa numri i të infektuarve gjatë 24 orëve të fundit në Itali është 3836. Gjatë ditëve të fundit në Itali po vërehen përmirësime të paktën sa i takon gjendjes së emergjencës shëndetësore, duke pasur më pak të shtruar në spitale. Gjendja e lockdownit të mbylljes totale në Itali do të jetë në fuqi deri në datën 12 prill. Më pas, qeveria italiane ka njoftuar se në mënyrë graduale do t'i lehtësojë masat, sidomos për supermarketet e mëdha.